Ky është momenti ku dy partneret Edlira Mara dhe Alba Meta i dorëzojnë në gjendje civile kërkesën për të celebruar në martesë pas 14 vitesh të dashuruara. Për hapin që kanë hedhur i referohen nenit 53 të kushtetutës se kushdo ka të drejtë të martohet, edhe pse kodi familjes në Shqipëri nuk e njeh martesën brenda së njëjtës gjini, por vetëm mes çifteve heteroseksual. Simbolikën e parë drejt betejës së tyre ligjore do ta konkretizojnë të dielën e 19 majit, duke u veshur të dyja sinuese. Dasma në vetvete është mesazhi që të tregoj që ne jemi çifte si gjithë të tjerët. Provuam të dyja fustanet e nusërisë me vello, po me pak vones, zgjodhëm fustanin e parë, domethënë gjithmonë ishte dashuri me shikim parë. Dashuri me shikim parë. Dashuria me shikim parë. Ndihemi shumë të emocionuara, të ngarkuara, ashtu siç ndihet çdo çift para dasmës, para ditës dasmës. Në taratën e bashkisë, ku shpesh herë janë kurorëzuar në ceremoni simbolike, çifte nga kryetari i bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, në festën e tyre, Edlira dhe Alba, thonë se nuk do të kenë përfaqësues nga bashkia, por kanë marrë dy pastor nga Anglia. Kjo nuk është një dasëm e ligjëruar, është thjesht një bashkimi i yni në përmjet dy pastorve. Po u thënë nga Anglia sepse në Shqipëri nuk kemi gjetur as kënd që të jetë i hapur për të transmetuar fjallën e Zotit ashtu si që është. Dasma jonë do kryet në taracën e bashkisë, dhe po kryet në taracën e bashkisë për arsye sepse ai është një ambient që mund të përdoret nga të gjithë qytetarët e Tiranës, të cilët janë taksa pagues të rregullt, ashtu siç jemi dhe unë dhe Eda. Të pranishmet më të veçanta në dasmën e tyre, e para e këtij lloji në vendin tonë, do të jenë patjetër vajzat e tyre trevjeçare, binjaket që erdhën në jetë me metodën in vitro. Do jenë dhe vajzat tona që do jashtojnë akoma më shumë bukurinë kësaj feste për neve. Ne në UDESH i regjistronin vajzat vetëm në emër të Edës për shkak të lehtësimit të këtyre procedurave. Më 25 maj në Tiranë do të ketë edhe një paradë e cila është bërë e përvitshme me qëllim ndërgjegjësimin e qytetarëve se çdo individ ka të drejtë dhe meriton të jetojë i lirë dhe pa frikë. Përsa e përket anës ligjore, unë mendoj që është momenti që politikanët të flasin hapur. Unë them që duhet i shohin të drejtat e komunitetit LGBT edhe me përparësi.